në kërkim të investimeve. Amerika është destinacioni i shpeshti qeverisë e Macedonisë. Aktualisht delegacioni u dhequr nga Kryeministri Nikola Gurevski është në kërkim të investitorëve në New York dhe Chicago. Para një muaj, në Shëba me të njëtë në qëllim ishte një delegacion tjetër. Atëherë delegacioni qeveritar mori pjesë në Biznes forumin në Davos, i u dhequr nga zëvendës Kryeministri për qëshje ekonomike. Vendi kishte përfacuesin e si në ti në forumin diplomatik botroj që në maj, unë bajt në San Diego. Dhe atje ishte prezent Ministri Investimive të Huaja Bil Pavlevski, kurse në mars Kryo Ministri Gurevski ishte shruan nga Ministri Shëndetsis Nikola Todorov. Ishte në Amerikë me njerës nga fusha e të Shëndetsis. Në muajin mars të kti vitin, në një takim disa ditor në Los Angeles, ishte edhe Ministri Ivo Ivanovski, së bashku me Ministrin Veles Amak, ku ju prezentuan mundësi që ofroan për inqizimin e filmave në Macedoni. Atëher ishim paralemruar takime me përfaqsues të lartë të kompanijis Walt Disney, si dhe vizita në Studio Brothers. Nga kompanit e mdha Amerikanë në vendin ton janë prezent Johnson Controls dhe Kemet Electronics në Bunargjik, Key Safe System në Korqov dhe Amphenol në Koçan. Ndërkaq, si pas të dhënave të fundit të bprm BPRMS, në vendin ton nga fillimi i vitit deri në fund të gushtit kanë hyrë 177 milion euro investimet e drejt për drejta të huaja, që është 11.5 milion euro në periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Vetëm nga Amerika, në 6 muajt e partë të këti viti në vendin tonë kanë hyrë më pak se 1 milion euro investimet të drejt për drejta të huaja. Vitin e kaluar ka pasu 3.6 milion në përgjithësi. Në vitin 2012, 11.3 milion euro dhe në vitin 2011, 2.7 milion euro të drejt për drejta të huaja nga Amerika.